sezonin e tretë të udhime me njerëz, kjo është udhimi një muma. Si ndihesh pas ka të shumë kohë shumë kanalit? Okej, njerëz, dita juaj është shumë pritur, një korrik ku që kena fillu udhimet dhe destinacioni i sotëm është te kompleksi Gjusa. Dhe do të kënaqen, a besoj se po kam kën. Po ti? Edhe mirësisht mi rrugën. Hi Antonio. Hi Noel. Si ndihesh pas kaq shumë kohë që po bëjmë udhimet? Shumë mirë, perfekt. Takë. Po ti Erbi? Po shumë, po shumë mirë. Ai po fuket. A le ti? Po. Takë. A le ti Erbi takë? Hello. Hello. Shojë ma Anton se Antra po përpichet me hyp këtu, që s'munët dhe me ka. Dhe të me kërën duke me këpuca pas ta fatë për më një dretje. Te këto njërë si nyje këtu. Se i kanë godë vogë. Njënës kurse kjo kërëvojës jashtë për 5 veta. He, bravo Anto, po du shmi vu kam njëtët e nyja. Pa pra. Venit, avash. Marë! Eli herë. Prit, në. Hecë. Për shtiu ma fort, kush po na shtu i prima? Për shtiu fjetre. Shif një njës. Njërët, shif një patat. Hello. Ikna, se më keni nadë mu. Me të sulë këto njërës, të halin tokë. Hajte. Nësë bukurë. Kapim pak foto. Haj! Të në pa tokë njërës. Uqë. Merë në njërës. Në të mu sulë. Ha. Që në të bo këto njërës. Ua, pa tokë të patat. Antoni, janë të musulli. Qa jeni të bo? Ma ke qenë në shkute? Kuteri të kina arë? Sa vete doni me hypi të parë, zoten? Ju shtynë prej fila. Ok, njerëzu në antë, a dëna me lytë këtë lojen. Shifën. Kush pa fillon? Hajt, të va. Ok. Ika. Ok. Kujdes. Bravo. Duhet me shifë fort, Nail, se nuk i ke shifë fort këta. Shifë e sot. Aj. Prej. E di që kam e ti tu? Ma ngë gjishtin, për t'ja fusi patatin. Bravo, shumë mirë dhe. Haje. Njërës përshkojmë drejt liçanit. E di.
Nuk e di a keni pa njërës, por të vlogu ku kam hite saunat të kërozma, të kaj hoteli, kena orë këtu mrapa, nuk e di a mani me. Ojde, ojde, ashtë të talë, ajde. Hello njërës. Ku jenë manto? Jena të liqene. Shivni njërz, që ku kënë ardhë? Njërz dina të liqeni. Përëm të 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 mëtë. Si bëjë kjo përëm. A dhe me dhujtë me gërës? Vërë. Ajde, një. Një, bravo. Njërës o shumë jena lukë, okay? Kena shëti dojtë e liqenit, u hagur, kena lujtë e këto lojnët. Përveç se te kjo këtu, që i rëshet, por nuk në lakur se të ishte pak e rëzikshme. Ndërko, jena tu bagadi me një këprap të fugurinit, për më rikësën shkoder.